الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فلندريمت لفدريمت أدريمت حمدي جوفتم الله عز وجل. Ndërsa salavatet dhe selamet të përzemërta i dërgojmë shëbëltyrës tonë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, familjes e ti, shokve të ti dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e ti dherin ditën e gjykimit, Allah në bëm për tyre, amin. Vëlezër të dashur besimtar, temat të cilën fillimisht të përkujtoja vetën time, pastaj insha Allah dhe që përkujtoj edhe juve, ka të bëj po me të njëjtën temë që e kishim edhe javën e kaluar, mirë po pjesën e dytë të kësaj teme. Për arsye të rëndësisë që ka kjo temë në Islam dhe për arsye të nevojës tonë të shumë që e kemi ne për këtë temë, pra edhe sot do t'ja kushtojmë pjesën e dytë, pra po të njëjtës temë, e cila është fetarizëm, është ndershmëria, digniteti dhe ulja e shikimit. Allahu i lartë madhërishëm në Kur'anin fëmëlart në drejtojt dhe në thotë kështu. Ja nisa e nëbi, lestunne ke ahadim minen nisai, inet të kajtunne. Ju drejtojt Allahu Gjeldeshanu hu grave të pejgamberit, alehis salam, dhe ju thotë, o ju gra të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Ju thot nuk jeni njët si grat tjera, nëse ju jeni të përkushtuara në fen islame. Pra, jeni më afër arritjes së kënaqësisë Allahu Gjellëshanuhu nga grat tjera, nëse ju vërtet jeni të përkushtuara në fejnë Allahut Gjelleshanu. Pra shansat tuaja për të qenë të dashurat Allahut janë më të shumë të sësa shansat e grave të tjera. Fela të khdojnë bil kouli fe jatë me alledhi fi kalbihi mërëm. E ju thot mos folni të folurit e ëmbël dhe provokativ. Pra, kur të flisni, i këshillon Allahu Gjeleshan gratë e pejgamberit alayhis salam, po në të njëjtën kohë edhe gratë tona. Thot, kur të flisni, mos folni ëmbël dhe me provokim, por se me fjalë tjera, folni të folurën normale si që e keni nëse jeni të nevojshme që të bisedoni me ndonjë person. Pra, mos e the zëri, mos e bëj të ëmbël, sa që të jesh tërheqëse për të tjerët. Fejat me alledhi fi kalbihi më radhë. Kjo shumë rëndësishme. Sepse, do të shtyhet ai i cili në zemrën e ti ka sëmundje, sepse do të nxitet, do të nxitet dhe do të shtyhet epshi ati i cili në zemrën e ti ka sëmundje. Wa kulna qawlan ma'rufa, dhe gjithmonë folni fjalë të ndershme e të drejta. Ajo ku ne do të ndalemi që ka të bëj me temën tonë më tepër, është fjalë Allahut ku thotë fejat me alledhi fi kalbihi mërod. Sepse do të shtyhen, do të nxiten ata që i kanë zemrat e sëmura. Që do të thotë, nëse një mashkull provokon, shiqon, mendon, flet,
për gratë, për amoralitetin edhe kurvërin. Ai mashkull leta ditë se ai në zemrën e ti ka sëmundje. Ai mashkull i cili i hap syt në për gratë të huaja, i cili mundohet me lëvizjet e tia të nxit dhe provokoj, leta ditë se Allahu për atë mashkull thot që ai në zemrën e ti ka sëmundje. Mirë po, muslimani i mirë është i ndershëm, e ul shikimin, madje nuk provokon dhe nuk bën lëvizje të cilat provokojnë pra kontakte më të thella me gratë e huaja. Ndërsa ai vëlla musliman që është provuar me këtë, leta ditë se kjo është sëmundje, thot Allahu, e ai duhet të bëj kujdes që ta shëroj veten e ti nga kjo sëmundje. Ndalimi i shikimit të këtë huajt, qofshin për femrat apo qofshin për meshkujt, është një urtësi fetare, është rrug e drejt, ullja e shikimit, ndershmëria dhe digniteti tregojnë për imanin e thellë të një njeriu. Ata po ashtu janë siguri e një jete të shëndosh të zemrës, janë pastërti shpirtërore, po ashtu ullja e shikimit, qofshin për burra dhe për gratë, tek ata që nuk është e lejuar të shikojnë, ajo është një thyerje e nxitjes së shejtanit, armik i njeriu, që nga momenti i parë që ai dëshiron atë besimtar të largoj nga e vërteta. Allahu xhelleshanuhu në një ajet tjetër kuranor, o vëllezër, duke na këshilluar neve që të ulim shikimin, duke na këshilluar që ne të jemi të ndershëm, të jemi të dinjitetshëm, ai Allahu xhelleshanuhu thot kështu: "Wala tubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna." Allahu i lartë madhërisëm na këshillon që ne të arrim qëllimin e të qenurit të ndershëm, që ne më lehtë të kemi mundësi të mbajmë ullur shiqimin, të ruem nderin. Allahu i lartë madhërisëm që të realizohet kjo, ai i këshillon motrat muslimane, i këshillon gratë muslimane, që ata, thotë Allahu, wala tubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, ju thot atyre që mos e shfaqni, thot, bukurin tuaj, edhe bukurin trupore, duke u veshur provokativ, po as mos e shfaqni edhe zbukurimet apo stolit tuaja. Pra për femrën muslimane është e ndaluar që ajo kur të del jashtë në rrugë të kryej nevojat e saja, ajo nuk duhet pra të shfaq bukuritë e saja, edhe bukuritë trupore, por edhe stolit e saja. Wala yadribne bi arjulihinne li yu'lama ma yukhfina min zinatihinne. Po ashtu thot Allahu për gratë besimtare, dhe thot mos i përplasni këmbët tuaja me këpucët tuaja, që të nxjerrni zë me këpucët tuaja, dhe mos shfaqni zbukurimet tuaja, por se fshehni ata vetëm për ata njerëz që e keni të lejuar. Pra, që të realizohet ulja e shikimit edhe për meshkujt edhe për femrat, të realizohet ndershmëria,
që muslimanët të jetojnë të ndershëm, të jetojnë të dinjitetshëm. Pra, Allahu Gjellëshanuhu e ka urdhruar femrën muslimane që mos të shfaqin bukurit e tyre, por se ata t'i mbulojnë, ndërsa u lejohet t'i shfaqin për burrat e tyre dhe kategorit tjera të cilat janë të përmendura në ajetin kuranor. Pra po ashtu pa e qartë se është ndaluar edhe përplasja e këmbëve me këpucë që në përmes saj të provokosh epshin e të tjerëve, po ashtu pra është e obliguar që ajo mos të shfaqë bukurit e saja trupore, po ashtu edhe stolit e saja. Kjo o vlezër, pra këto ligje, këto regula të zbritur nga Allahu i Lartëmadhërisëm, tregojnë për një ndershmëri të thellë të njeriut. Këto regula, po ashtu, nxisin dinjitetin, po ashtu sqarojnë se si femra muslimane të jetë e ndershme. Po ashtu, si duhet që femra muslimane të ruaj krenarin, moralin, po ashtu të ruaj edhe nderin e saj, njëndër qëllimet të cilat janë qëllimet kryesore edhe të fes islame, pra që besimtari dhe besimtarja të ruajnë nderin dhe dinjitetin e tyre. E shkak për ruajtjen pra të dinjitetit e nderit, është pra që femra të mos del me veshje provokative, po ashtu mësuam se nga sebebet e ruajtjes së nderit, dinjitetit, është edhe mashkulli të ulë shiqimin e ti, e nëse i nxitet ati në zemrën e ti diçka që ajo ka të bëj me nxitjen e kurvëris, ai le ta di se ajo është një smundje e cila duhet që të riparohet dhe të shërohet. Vëllezër të dashur besimtarë, të parët ton, pra Muhamedi alayhis salam dhe gjenerata e ti, ata i kapën mirë këto çështje të shëriatit islam. Ata u udhëzuan mirë me udhëzimet e Allahut të lartëmadhërishëm. Dhe kur gjenerata e parë u udhëzua me udhëzimet e Allahut, Allahu i lartëmadhërishëm, asaj gjenerate jashtoi edhe më shumë udhëzimin e ti. Vlezër të dashur, gjeneratat e para, edhe burrat, edhe grat, edhe fëmijët, ishin nga ata të cilët garonin, nga ata të cilët bënin gara se cili prej tyre do tjetë më i ndershëm, ata bënin gara se cili prej tyre do tjetë më i moralshëm, e cili prej tyre do të veproj vlera, e bënin gara cili prej tyre do të largohet në maksimum nga anti-vlerat. Dhe për këtë arsye, se ata garonin në vlera, në moral e dinjitet, Allahu i lartëmadhërishëm, si shpërblim për ta, ai u dha mirësit e kësaj bote, po ashtu edhe mirësit e ahiretit. Pra kështu që ata fituan lumturin e kësaj bote dhe kënaqësinë e Allahut në ahiret. Për ata dhe të gjithë besimtarët, të cilët të djenë të dinjitetshëm, për gjeneratën e sahabëve dhe të gjithë atyre besimtarëve që erdhën pas dhe jetuan me dinjitet, me nder e ulën shikimin. Allahu i lartëmadhërishëm për këto njerëz garanton, premton shpërblime e shpërblime të shumta.
për atë o vlezër të dashur, nëse të shirojmë ne shpërblimet e Allahut, nëse të shirojmë knatësit e kësaj bote, nëse të shirojmë knatësin e Allahut, shpërblimet e tija në gjennet, atëherë le të jetojmë edhe ne të ndershëm, të dinjitetshëm e të ulim shikimet nga harami. E nëse ne të gjojmë Allahun, e veprojmë kështu, shifni se çfarë mirësi shpremton Allahu i lartëmadhërishëm. Ai Allahu i lartëmadhërishëm thotë kështu: Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Besimtarët thotë Allahu dhe besimtarët janë miq dhe mbrojtës të njëri tjetrit. Pra, ne duhet të mbrojmë njëri tjetrin. Ne duhet të ruajmë nderin e njëri tjetrit. Po ashtu, ne duhet të jemi miq të njëri tjetrit. Kështu duhet të jemi, nëse dëshirojmë të jemi besimtar të denjë. Vazhdojnë Allahu dhe në mëson se si duhet të jenë besimtare, që ata të jenë të ndershëm, të moralshëm, të dinjitetshëm e të drejtë. Thot, vazhdojnë. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Pasi që besimtarët janë miq, janë mbrojtës të njëri tjetrit, ata urdhërojnë njëri tjetrin për bamirësi. Kur ti e din një mirësi, nuk duhet që ti dhe unë ta mbajmë për vete, porse atë mirësinë duhet t'u shpërndajmë edhe vëllezërve tonë musliman. Po ashtu thot, o jenë hëune anil munker. Besimtarët thot Allahu, kur e shohin një besimtar tjetër në një pun të ligë, në një pun të keqe, ata e ndalojnë atë besimtarin nga puna e keqe. Wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zaka. Besimtarët e denjë që të jenë të shpëtuar të Allahu, ata thot Allah duhet ta falin namazin rregullisht në kohën e tij me të gjitha kushtet dhe me të gjitha obligimet e namazit. Besimtarët që të jenë të ndershëm, të shpërblyer nga ana Allahut, thot Allahu ata duhet edhe ta japin zekatin e pasurisë së tyre ashtu siç i urdhëroi Allahu i lartëmadhërisëm. Wa yuti'un Allaha wa rasulahu. Ata thot duhet ta ndjekin, ta pasojnë, të binden Allahu dhe të dërguarit të tij edhe në urdhra dhe ndalesa tjera që Allahu urdhron dhe ndalon. Ulaike se jerahamuhumullah, inna Allah azizun hakim. E të tilët, thot Allahu, do t'i mëshiroj me mëshiren e ti të madhe. Të tilët besimtar, do t'i mëshiroj Allahu me mëshiren e ti të madhe. Vërtet, Allahu është i gjithë fuqishëm dhe është më i urti dhe i gjithë gjikuesi. Vazhdojnë Allahu Gjeleshanuhu për besimtarët të cilët janë të ndershëm, për besimtarët të cilët janë të dinjitetshëm edhe ruajn shiqimin, po ashtu që falin namazin, japin zekatin, pastaj i binden Allahut edhe në urdhër dhe ndalesa tjera. Vazhdojnë Allahu duke spjeguar shpërblimet e tija për këto besimtarë, thotë: وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الانهار. Ju premton Allahu i lartëmadhërisëm besimtarëve dhe besimtareve të ndershme, të dinjitetshme, e që e ruajnë shikimin e tyre, që e falin namazin e japin zekatin. Allahu ju premton këtyre xhennete nën të cilët rjedhin lumej, khalidin e fiha, ata në këto gjennete që mirësit e të cilit janë aqë të shumë të sa që asyri nuk i ka pa ato mirësi, asë veshi nuk i ka dëgjuar e asë mendje nuk mund të nashkoj neve për ato mirësi. E Allahu i lartë madhërishëm
premton këto mirësi për këto besimtar, dhe ato besimtar në këto mirësi do të jetojnë të përhershëm. Fiha wa mesakine tajjibetën fi gjennati adën, Allahu atyre do t'ju jep edhe si shpërblim, shtëpi të bukura në gjennetet e adënit, ndërsa shtëpit e gjennetit janë aq të bukura, sa që tullat e tyre, një tull është prej ari dhe një tull është prej argjendi, ndërsa lepakut të cilat janë të ngjitura njëra me tjetrën është parfum, ashtu parfumi i cili nuk ka ekzistuar në jetën e dynjas. Pra këto janë shtëpit të cilat i premton Allahu për ata besimtar që janë të ndershëm, për ata besimtar që janë të ndërgjegjshëm, për ata besimtar që janë të dinjitetshëm dhe që e ruajnë shikimin e tyre nga harami. Wa ridwanu min Allahi akbar, ndërsa nuk do të ketë vetëm kaq shpërblim, ndërsa Allahu këto besimtar do t'i shpërblej edhe me shpërblimin më madhështor, e që është kënaqësia e Allahu të lartë madhërishëm. Pra me moral, me ruajtje të shiqimit, pastaj me dinjitet e nder, me namaz e zekat, ne në përmes kësaj rrugë do të arrimi inshallah edhe shpërblimin më madhështor apo kulmin e shpërblimeve, e që është kënaqësia e Allahut të lartë madhërishëm. Dhalike huwa al-fawzul adhim, vërtet që kjo është një fitore e madhe për besimtarët. Vlezër të dashur, kështu ishin gjeneratat e para. Ata kuptuan rëndësinë e udhëzimit dhe praktikimit të islamit. Ata e kuptuan rëndësinë e të jetuarit të ndërgjegjshëm e me nder. Ata kuptuan rëndësinë e namazit edhe të zekatit. Edhe kështu fituan kënaqësinë e Allahut dhe xhenetet e tij dhe lumturinë e kësaj bote. Për këtë dëshmon Allahu ku thotë: radiyallahu anhum wa radu an. Allahu është i kënaqur me to dhe ato janë të kënaqur me Allahun. Pra ato besimtarë të gjeneratave të para fituan kënaqësinë e Allahut dhe të gjitha shpërblimet tjera. Mirë po, pas asaj gjenerate erdhën gjenerata të tjera, të cilat e humbën dhe e lanë faljen e namazit. Gjenerata të cilat vrapojnë pas shfryerjes epsheve dhe vrapojnë pas lakmive të knaqësive të kësaj bote. Erdhën gjenerata të cilat e humbën xhelozin për gratë dhe bijat e tyre. Pas tyre erdhën gjenerata të cilat gra dalin nga shtëpit e tyre pa lejen e burrave të tyre. Dolën erdhën gjenerata të cilat dalin jashta të zhveshura e jo të mbuluara. Erdhën gjenerata të cilat dalin jashtë të zbukuruara e të parfimosura. E këto sjellje që ne i shohim sot në gjeneratat tona, jo tek të gjithë, por flasim në përgjithësi. Këto sjellje, kjo humbje e namazit, pra largim nga falja e namazit, ky largim nga dhënja e zekatit, ky largim nga ruajtja e shiqimit, ky largim nga të ndaluarit e daljes jashtë të grave dhe vajzave të zhveshura e jo të mbuluara, si thot Islami. Kjo, o vëllezër, është një tregues i qartë
për dobësin e fes të këtyre gjeneratave. Është një tregues i qartë për rënjen e nivelit të moralit, etikës edhe sjelljes së muslimanëve. Për këto, pejgamberi alayhi salatu wassalam thotë kështu: E juma imraetin istaattarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya. Thot pejgamberi alayhi salam, çdo besimtare, çdo muslimane e cila dhe grua dhe gra tjera e cila ecën në përmes burrave dhe një jeti qëllimi i saj është që ti provokoj, pra është parfymosur, pastaj është veshur provokativ dhe qëllim e ka vetëm ti provokoj meshkujt, leta ditë se kjo grua në mëkat i ngjan asaj e cila bën prostitucion. Vazhdojmë për një se thotë, wa kullu ainin zanie, sepse çdo shqiptim në haram, çdo shqiptim në haram llogaritet si prostitucion. Për atë vëllezër të dashur, të vëmë gishtin në kokë, të mbledhim mendjen tonë edhe të jemi të moralshëm, të ndershëm, të ruajmë shikimin ton, të falim namazin edhe të bindemi urdhrave të Allahut. Pejgamberi alayhis salam, o vëllezër, duke na treguar për të keqen dhe fitnen e rënd të grave për meshkujt, pejgamberi alayhis salam thotë kështu: Ma të rektu ba'di fitne e dërru ala rrijali minë në nisa. Thot, nuk kam lënë, pejgamberi a.s. fitne, sprov, më të madhe për meshkujt e umetit tim, se sa grat të cilat janë të zhveshura dhe janë provokative. Fitne më e madhe, për burat e umetit Muhammedit alayhis salam janë gratë të cilat nuk ju përmbahen parimeve të fes islame, që është më e rrezikshme, që është nga arsyet dhe sprovat më të rënda. Ne këtë e vërtetojmë edhe në praktikën e jetës tonë. Ju dini më mirë se unë se sa të ri e të reja i lën shkollimet, i lën zanatet, humbën ardhmërin e tyre vetëm pse filloi lidhje një vajzë me një djalë apo një djalë me një vajzë. Sa dashuria dhe lidhja mes tyre u bë sebeb që ata mos të kenë sukses në shkollimin e tyre. Sa është bës sebeb shikimi, nga shikimi deri në dashuri dhe lidhje me zburit dhe gruas, dhe nga kjo lidhje sa e sa fëmi kanë ngelur pa bab ose pa nën, sa e sa familje janë bërë sebeb këto lidhje, pra duke mos qenë të ndershëm, nga pandershmëria janë bërë sebeb që të shkatrojnë familje të tëra, të lënë fëmi të rriten pa baba, apo të lënë fëmi babalarët që fëmijët e tyre të rriten pa baba ose pa nën. Për çfarë arsye? Vetëm pse ai zotniu apo ajo zonja paska me rak të ketë një lidhje, paska me rak ta shfry epshin e saj. Për atë, nga shkatruesit kryesor, të rinis ton, dhe nga shkatruesit kryesor të familjeve tona, fillon nga mos ndershmëria, fillon nga mos digniteti dhe fillon nga shikimi në haram.
Pejgamberi selam, duke na tërhequr vërejqen për këtë çështje, a e thot kështu? Fettekut dunja, wattekun nisa. Keni frikë, thot, nga dunjaja mos ju mare për para, dhe keni frikë nga gratë mos ju marin për para. Pra mos të t'kap fitneja e grave. Fejnë e uvelu fitnet i mbeni Israel kjanët fin nisa, sepse sprova e parë dhe që i shkatroj bit e Jakubit a.s. janë gratë. Lusim Allahun Gjelleshanu me emrat e ti të bukur dhe cilësit e tia të larta, që të na bëj neve, të bëj fëmijët tonë, të bëj mbarë besimtarë dhe besimtarët musliman, që ata të jetojnë të ndershëm, na bëj o Allah që ne të jetojmë të dinjitetshëm, dhe na bëj ja Allah nga ata të cilët do të ruajnë shikimin e tyre. Të lutemi o i madhi Allah, kush nuk është isprovuar me shikimin në haram, të lutemi forcoje atë mos e sprovo. Të lutemi o i madhi Allah, ata vlezër që janë të sprovuar me shikimin në haram, dhe ata motra që janë të sprovuara me shikimin në haram, të lutemi o i madhi Allah, shëroj ata nga kjo smundje. Amin. Dhe është Allahu Gjeleshanuhu që të jetojmë të dinjitetshëm, të ndershëm e të ruajmë shikimin. Amin. Wa akhru da'wana, en elhamdulillahi rabbil alamin, el Fatiha.